Pedagoge studente Universitetit e Qremqa Bej kanë marrë sot informacion mbi programet që ofron në fushën e arsimit Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Menaxheri projekteve në fushën e edukimit, Sokol Ymeri, shpjegon për televizionin ton se ata janë dy, i pari synon sjelljen e pedagogëve nga diaspora në universitetet shqiptare për t'u dhënë këtyre të fundit mundësinë e krijimit të projekteve të përbashkëta, ndërsa pjesëmarrësit u njohën edhe me procedurat e aplikimit në programin RID dhe risitë e projektit Clean Score ku Universiteti e Qeremxha Bej është pjesë prej vitesh. Programi i parë është Research Expertise from Academic Diaspora, që synon të sjelli akademik nga diaspora që janë të sot pranë universiteteve botërore për të dhënë ekspertizën e tyre pranë universiteteve shqiptare, shpresojmë edhe pranë Universitetit Gjirokastër, nëse do të kemi projekte fituese. Duke mbështetur nëpërmjet fondeve të fondacionit ardhjen e tyre këtu për organizimin e projekteve të përbashkëta që mund të jenë në kuadër të mbikëqyrjes së doktoraturave të përbashkëta, përgatitjes së punimeve kërkimore për të botuar në revista me faktor impakti me pedagog nga universitetet shqiptare apo dhënien e leksioneve nga pedagogët shqiptar të diasporës për studentë dhe pedagogët këtu dhe mënyra të tjera bashkëpunimi në fushën e kërkimit shkencor. Rësia e këtij programi në kuadër të angazhimit diasporës ose një form brain gaini është që përveç mbështetjes akademike nga diaspora për lëvizjen edhe ardhjen në Shqipëri, angazhimin e tyre, ky program do të mbështesë edhe akademikët shqiptar me projektet e tyre të cilat ato do të propozojnë për të qenë fitues edhe financiarisht për realizimin e aktiviteteve të cilat kërkojnë që të realizojnë në kuadër të këtij programi. Ndërsa një aktivitet tjetër ose një nismë tjetër në kuadër të projektit Clean Score që është për disa vite pjesë e universitetit, është edhe konkursi i punimeve kërkimore për studentët. Ky drejtohet kryesisht studentëve të ciklit bachelor dhe master, organizohet pak të një ose dy herë në vit nga ana jon, mundëson studentëve që nëpërmjet punimeve të tyre kërkimore të konkurrojnë dhe pse jo të shpallen fitues të disa çmimeve që ne kemi. Është një çmim i parë, dy çmime të dyta dhe tre çmime të treta për të dhënë mundësinë sa më shumë studentëve. Është javë për gjithë studentët shqiptar, por këtë radhë në edicionin e katërt të konkursit ne kemi hapur edhe për studentët e huaj. Dhe këtë radhë vetmi ndryshim nga edicionet e tjera është që konkursi kërkon që punimet të jenë gjuhën angleze, në mënyrë që të jenë krahasueshme me punimet e studentëve nga universitetet të rajonit apo dhe të Evropës. Takimet informuese u bën pranë sallës së mediatekës në Universitetin e Qeremqha Bej dhe u mbajtën veç për studentët dhe veç për pedagogët.